Ju thash të nderuar shikues se mysafiri juni i parë në emisionin e sonte Dymenia është kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës zoti Fadil Vokri. Mirëmbrëma mirëserdhët. Mirëmbrëma mirëserdhët. Një muaj më shumë që ndruat në vendet e ndryshme të Evropës. Me 25 dhe me 26 kurt merrni pjesë në kongresin e UEFA-s dhe të FIFA-s. Madje në FIFA jeni si përfaqësues i Konfederatës Evropiane. Mjafton ky sinjal apo çdo thot ky sinjal për Kosovën se do të mund pranohet apo jo? Por sinjalet ves që janë marë qyshat herë me prezencën tonë në cilësin e vëzhguesit në Maltë, ku ishte edhe vendimi më i rëndësishëm deri më sot në situatën aktuale, deri sot bëhet pranimi i plotë i Federatës Futbollit të Kosovës. Ne gjithmonë kemi qenë të kujdesshëm edhe në deklarata edhe në gjatë vizitave tona. Po është e vërtet që kemi marrë shumë mbështetje të fuqishme nga federatat mike dhe po ashtu edhe këto vizitat e fundit që kanë qenë takime që i kemi tashmë kanë marrë një formë mund t'i quaj takime të rëndomta me shtëpinë më të madhe evropiane UEFA-n. Dhe unë kom pas 2-3 takime gjatë këtyre ditëve, pastaj kem pas edhe takime tjera në me federatat të ndryshme dhe punët janë duke shkuar mirë. Edhe përkundër kujdesit, apo më mirë me thonë, një optimizëm i matur. Çka thot Evropa? Po mendoj që ne tash ma veç jemi shumë aktiv edhe në si që potencuat edhe ju tash me prezencën tonë në kongresin e jashtëzakonshëm që me 25 e ka UEFA. Pastaj me 26 është edhe FIFA ku do të zgjedhet kryetari i ri i FIFA-s. Ne do të jemi siç e potencuat, është me rëndësi që në cilësinë e vëzhguesit po të FIFA-s, mirëpo ne jemi si vëzhgues të UEFA-s të thirrur mysafir në kongresin e FIFA-s. Edhe pse pa drejt vote, mirëpo do të jemi vëzhgues dhe do të kemi prap takime ku gjitha federatat janë aty dhe me qenë se nuk duhet harruar, ne i kemi dy data shumë të rëndësishme, që kongresin maj është... Po, vjen pikrisht Budapesti, që qel dhe agendën, ose ma mirë themi kërkesën e Federatës e Futbollit të Kosovës për të pranu. Po, ju thatë se keni miqë, janë të... Taj numri, kine mbri taj numri i për afert, sepse do të votohet me gjithatë. Aty do të votohet edhe ne kemi një përparësi statutore që normalisht duhet një mazhoronë të thjeshtë. Dhe më thonë 50 plus 1 të... Qa do të thotë kjo nëse zbërthejmë në shifra? Pa në shifra jemi 28 duhet të votojmë pro. Do thoja veç 28? 28, po, po, do në ona i kemi bo... Janë të mbritshme këta? Po, sigurisht që janë të mbritshme dhe duhet të jemë optimist dhe mendoj që ne kemi punuar për këto votat i mbledhëm dhe do të punuaj me ende, sidomos në këtë periudën deri në maj që kam mbetur dhe do të kemi takimet të vazhdushme. Mirë po është me rëndësi... Që do që ndimoj edhe 25 edhe 26? 25 edhe 26 shkurt, ku gjitha federatat janë në Shqipëri dhe do të kemë rast që gjitha të takuemi me tu. Pa shmangshëm janë këtë dy figura. Dy figura, ma dje, njëri prej tërë është mik juj, ose ju jeni mik i tina shumë i ngushtë. Keni pasur takime edhe private, edhe në shtëpinë e ti. Pse më s'ta themi këte, me Zotin Blatter? Naturisht në anën tjetër, edhe me Platinin, keni pasur po ashtu një vistër të takimesh në Francët e tjera. Por roli i këtyre, tani, kur dhjetë status i qëfar ka, janë diku sende? Po... Janë ata të cilët kanë ndërmjetësu që ju të keni atë kohë? Jo, aty ka mujtë të ketë ndikim që është prolongu. Dhe më pikës pari ju e dini që ka qenë i caktuar kongresin në Mars, po ashtu në Budapest dhe ai kongres është zhvendusë, dhe më onë derin maj. Kështu që edhe ata, unë ndëgjova jo vetëm ne, si Miki Yni që ka bërë shumë për zhblokimin e situatës, ju e dini me transfere, pas taj me ndeshe emisore, po nëvarsisht me modalitete, mirë po edhe në disa intervista që i ka pas jo shumë larkë para 2-3 ditës në një radio të Radio Monte Carlo në front, dhe
a e pranon që 4 kandidatë që janë prej 5-ve, 4 kandidatët i kanë lyp ndim Zotit Blatter për zgjedhjen që do të bëhet me 26. Dhe ai nuk ka dhënë asnjë pështetje publike dhe ka thonë se do të prononcohet tek pas votimit dhe sigurisht që punën që ka bërë ai pavarësisht një epizode që ju ka ndodhur dy krerëve, mendoj që neve na shprolonguar është e vërtet, mirë po me gjithatë ne duhet t'i mbojmë në mend si miqtë mirë të futbollit Kosovës. Anë tjetër betet edhe një mik i juaj po ashtu i ngushtë në konkurrencë për krerën e FIFA-s, Jerome Champagne. Cilat janë gjasat e tij? Po, është vërtet tash sipas gjitha gjasave është e vërtet që këta kanë një përparësi Infantino dhe Sheikh Salman, sepse kanë më shumë notoritet, sidomos në UEFA, që e përkrojë zotin Infantino pa rezervë, pastaj edhe Sheikh Salman nga federatat asiatike dhe të Amerikës Centrale, dhe ato janë një kontingent i mirë i votave, mirë po ajo është një gorë... Shuhem dhe në fund, eh? Shuhem dhe në fund, të shikuhem... Sigurisht që edhe ajo është një mikioni që në ka ndimu në periudat të ndryshme të rrugëtimit tonë. Edhe një mik tjetër duhet përmendur, që edhe po ashtu u larguan nga Federata Gjermane e Futbolit, një mik i ngushtë. Ju mungon ai tani? Po, është e vërtit, po tash unë bëjë them, ne kemi hyrë në këtu agenda dhe në këtu procese, dhe kjo puna jonë tash vazhdojmë, nuk është taj jeni tjetër, dhe më shteti i Gjermanisë gjithmonë e ka përkro pavarësisht federatë, ju e dini... Në më thamë përcilit tajë politikë. Edhe në nënkryetarin që kemi që vjen vazhdimisht në Kosovë, duke i falëndëruar dhe zveshosh i Milkorajt, i cilin vjen gjithse në gjdo manifestim që e kemi, dhe mendoj që edhe prezinca ti vetë në federatën Gjermanë nuk ne e bënd të vështirësu me punën të. Mi në fjallë mi që shumë. Të shojmë sa do të keni përkrajën e tyre në Budapest. Të shojmë. Po, përvarsisht, është e vërtit. Por, afer realitetit. Shpresa tani po shëndrohet në realitet. Kjo është më rëndësi. Është më rëndësi, për neve shumë më rëndësi që prapë po i këthejem në mbledhjes e Komitetit Ekzekutiv të Maltës, ku ishëm unë dhe sekretori gjeneral. Po, shi e fotografi. Dhe ajo është më rëndësi që është bloku, sepse unë prapë po i themë... Për gjithmonë ekziston një piknisi. Një piknisi e Maltën, do të kujtë e Maltën. Po, nënë duke marë parasysh problemet statutore me Kombet Bashkume që është taksativisht shkruun, dhe nënë aty është shmongur. Dhe aty është një fitore. Mendoj që aty sepse tash është e vërtet që duhet në ledhur votat e mjaftushme, mirë po ne shpesojmë që do t'i bëjmë. Pastaj është me rëndësi kjo dhe gjithantarët e FIFA-s që ne do t'jim prap aty, dhe sepse Kongresi i Arshëm i FIFA-s është mas 9 dite, mas Budapestit. Kështu që me FIFA nuk kemë pas probleme statutore, dhe ne... Me se te kaloj këtë UEFA me automatizëm? Me automatizëm jo, se duhet të formalizohet... Po mirë, ajde për ishim formalitet. Me gjithat nuk kemi problemet që i kemi posur me UEFA. Po. Zoti Vokri, po fillon pranvera 9 e futbolit në Kosovë në mandatin të uaj. Sekretar, naturisht. Ndërkohë janë promovuar 8 kampion, 8 fitus të kupave, por kjo pranverë, thamë, se shpresën e ka hmoqme, është në pragë të shëndrojnë e realitet. Për të prekur për të parën herarin e ndërkomtare. Se do të thotë shumë kjo për Kosovën, për futbolin e Kosovës, për dashamire, për gjithë aparatin që e merët me futbol, nuk ka dyshim. Por le pak dyshim ajo, se jemi të gatshëm, apo nuk jemi të gatshëm. Aty është problemi maj madhë, që punë që në presin, e sidomos klubet pas pranimi tunë, sepse ne kemi thonë dhe prapo e potencoj, në dhe sonde që nëse pranohemi, sepse gjithmonë ne kemi shtuar këtë fjallë nëse, atëherë sigurisht që klubet në është thonë dhe në është premtuar nga krerët e UEFA-s dhe nga aparati administrativ i UEFA-s që nuk kemi asë një problem
për klubet tona që të garojnë me njëherë pas këti kampionati, nëse pranim bët me tre maj si që është e para po. Kurse këta i nëshërën në... Sigurisht, na kemi... Kualifikimeve në korek, do më thonë ka mujtë mjaftushme dhe këta për të përgatit. Edhepse është një periud ndështa e shkurtër, sepse kemi probleme, do më si infrastrukturore, si në gjitha aspekte tjera, ne i zbashku me klube do të mundohem që gjitha të uti... Po, mërështu ka njësër edhe në Rumani, ka njësër edhe në Bulgari, fundja... Po, është e vërtet, mirë, po në shofë se sigurisht që... Shohin pak kështu, në këshuin pak... Do të kenë edhe ata pak konsiderat, në sen se punë është kohë shumë e shkur, mirë po mendoj që është me rëndësi të fillojnë, dhe mendoj që aja është për gjithë futbolin... Është para par, eventualisht që të zhvillohet një ndeshje miqësore, por rivalin edhe ndër nuk e kuptuam. Në fakt, do të ketë apo nuk do të ketë ndeshje të kombëtarëve të Kosovës? Por ne do të munduemi që, në qenë se tash, ju e dini që ne kemi disa probleme për gjetjen e kundërshtarëve, ne kemi angazhuar edhe meqë dhe agjencionet ndryshme që merren me këtë punë, dhe për kundër vështirësive ne ende shpresojmë. Ju e dini që kemë vështirësi, sepse me 6 republikat e ishë Jugoslavis nuk kemë drejt të zhvillojmë ndeshje miqësore, deri në pranimin tonë. Pastaj është Afrika cilat luajnë ndeshje kompeticioni, edhe pse është vështirë, ne do të mundohemi, mirë po me gjitha diçka do të bëjmë. Këtu është çështje e kostës, më shumë ti? Po është edhe kostës, sepse disa ekipe që kërkojnë shumë atë janë maramendëse, mirë po me gjitha ne mundohemi që të gjejmë ndo një kundërshtari cili nga përgjigjet në gjitha aspektet, se pastaj do të bisedohet edhe me seleksionusin, me qenë se ne jemi afer edhe pranimit edhe pastaj vinë eliminatorët edhe duhet të gjindën edhe kundërshtarët cilët i përgjigjen në seleksionusin. Një varg i madhi punve, pa fundme, kanë njësur që tani, pa marë parësysh se dhe të pranohet, me gjitha të puna tani kanë njësur për gjithë, jo vetëm për federatë, për edhe për futbolet, dhe për se cilin fundja pjestarë që i takon botës e futbolit. Ma thuaj në fund mesajin drejtuar futbolit Kosovës për këte pranverë. Po mendoj që ka filluar mirë me digital pupën e Kosovës, dhe mendoj që momenti është shumë... Sensibel edhe i rëndësishëm, sepse më vorët tash edhe rrida, sepse ne gjithë po themi e kemë mojnë për presu, mirë po deri në maj është një periud dhe duhet jemi shumë të kujdeshëm, sepse gjdoherë... Ate ku hinë sitë, a? Gjdoherë kemi thënë që jemë monitorim, me mua, unë tash po themë, për këta 2-3, jemë në një monitorim të rept dhe duhet të jemi shumë kujdes shumë të gjithë që mështë apërishim fund që gjithë të jemi që jemi rrëth futbolit me ne organi zyrtare me klube me simpatizus të gjitha klube që të dhomë një fotografi që me të vërtet ne e meritojmë aty ku meditojmë të jemi dhe ndoshtë e kemi merituar dhe me heret dhe këtë pa drejtësi ma në fund duhet të gjemë rrugën për të arritur suksesin do. Natyrisht e ka mundësit me ju të bisedot deri në fund të emisionit, po kjo ishte koha rezervuar për ju, më një falenderoj që ishte pjesë e emisionit. Falenderit. Të ndërruar shikues, ne do të vazhdojmë matutje, do shohim rezultatet e ndeshjeve të kupës së Kosovës, për të kaluar pastaj edhe në dy kronika. I shohim në ekran. Trepqa 89, Liria 1-0, pra fituësit shkojnë matutje, sepse ishte knockout sistem, Prishtina Istogu 5-1, Gjiljani të Fikçanga 6-0, Drenica Keku 2-0, Drita e Valia 3-1, Vushtria Lapi 0-2, po eshinin klapa me penalti, pra tutje shkon Lapi, Duga Gjini Ferizaj 0-1. Tani do të kalojmë për të ndjekur dy kronikat përgatitura nga kolegu Bajram Shala. Pas ndryshimeve në shtabin teknik dhe në ekip, Drita ka dhënë shfaqje të jashtëzakonshme në hapjet e edicionit pranveror në kuadër të rrethit të dytë të kupës, duke mposhtur lehtë Hajvalin, ndonëse skuadra mysafire cilësoi favorite. Fillimi i takimit kaloi në dominim të Dritës që qysh në start pati një rast ideal, por nuk arriti të shënoj. Shqiprim Kelmendi nuk arriti shënimin nga afërsia
në dytën time të ti, pasi portieri Petri Tahiri u tregua fantastik me pritjet e veta. Me kalimin e minutave loja u paraskeshua dhe në minutën e 30, mysafirët arritën të kalojnë në avantaj. Fuad Karabegu shënoi për rezultatin 0-0. Megjithatë, Drita sërish rriti ritmin e lojës dhe u bu në kërkim të barazimit, të cilin e arriti Gjevdet Shabani, kur në minutën e 41 shënoi për 1-1. Edhe në pjesën e dytë, Drita ishte ekip më i rrezikshëm dhe e ndoqi më me ngulm fitoren. Në minutën e 49, kapiteni Arment Kastrati tentoi të shënonte me një gjuajtje të fortë nga distanca, por shtylla e shpëtoi Ajvalin. Më pas Drita ja arriti edhe shënimin e epërsis, kur në minutën e 57, Gjevdet Shabani realizoi për 2-1 pas asistimit të Kastratit. Më vonë Shabani ishte edhe afër shënimit të tretë. Mirë po në momentin e fundit Hajvalin e shpëtoi mbrojtësi Arber Prekazi që largoi topin nga via e portës. Mysafirët ishin afër barazimit të rezultatit në minutën e 78, por Semir Zeneli nuk realizoi pas krosimit të mirë të lartë minit. Sidoqoftë, Drita e siguroi fitoren kur qendrim Sediu shënoi kët gol mjaft të bukur nga gjuajtja e lirë në minutën e 81 për të vendosur kështu rezultatin përfundimtar. Drita 3, Hajvalia 1. Dhe me këtë fitore, skuadra gjilana se kalon në çerek finale të kupës. Prishtina me shumë risi në formacion arriti fitore të lehtë dhe bindës ndaj Istogut, si për të dëshmuar se në edicionin pranveror të garave, do të jetë ekip tërsisht tjetër nga ajo që u pa në vjesht. Ballafaqimin e kryeqytet u zhvillua pashikues për shkak të dënimit ndaj Prishtinës, por ky fakt nuk i pengoi vendasit që të tregojnë lojë dukshëm më të mirë se sa mysafirët, sidomos në pjesën e parë. Bardhë Kaltrit kaluan e avantazh mjaft herët në këtë takim, pasi sulmuesi i kthyer nga Gjilani, Dren Gashi, shënoi që në minutën e 6 për rezultatin 1-0. Përkundër avantazhit të hershëm, Prishtina vazhdoi të luajë më mirë dhe në minutën e 23 e dyfishoi përsinë e saj, kur Petret Osmani shënoi një gol teje të bukur për rezultatin 2-0. Ky rezultat qëndroi deri në finisht të periudhës së parë të lojës, kur Dren Gashi me golin e tij të dytë e rriti avantazhin e Prishtinës në 3-0 para përfundimit të pjesës së parë. Edhe pjesa e dytë nisi mjaft mirë për kryeqytetasit, që në minutën e 52 e arritën edhe golin e katërt, autorit të cilit ishte rezervisti Kreshnik Lushtaku që shënoi nga afërsia. Më pas, Istogu nisi të reagoj dhe tregoj loj pak më të mirë, prandaj në minutën e 59 e fitoj në ndërhyrje të palejueshme. Dhe nga gjuajtja e lirë, Dukagjin Gashi shënoi gol mjaft të bukur për rezultatin 4-1. Sidoqoftë, deri në fund të takimit, Prishtina shënoi edhe një herë, për ta bërë edhe më bindës se fitore në saj. Pas gjuajtjes së Dajakut, njëri prej mbrojtësve të Istogut luajti me dorë dhe gjyqtari Hajriz Hajdari akordoi penalti. I sakt nga 11 metërshi u tregua Gentret Begolli që shënoi për të vendosur rezultatin përfundimtar, Prishtina 5, Istogu 1. Në kuadrë të gjiros së parë në edicionin pranveror të Superligës, Prishtina do t'jetë mysafire e Hajvalis, kurse Istogu pret liderin e tabelës, Feronikelin. Kthehemi tani në studio të ndërruar shikues për të vazhduar debatin e paralajmëruar në studio. Kam të ftuar Bilbil Sokolin, trajnerin e klubit futbollistik Gjilani. Mirëmbrëmje. Me ne është edhe Përparim Hasani, është kryetari i shoqatës së gjyqtarëve të Kosovës. Mirëmbrëmje. Krahun tim të djathtë kam Ahmet Kurtollin, nën kryetari i klubit futbollistik Prishtina. Përshëndetje, mirëmbrëmje. Me ne është të ndërruar shikues edhe ish futbolisti Arsim Plepolli, me cilin do të bisedojmë për përvojat e tij në rrafshin ndërkombëtar. Arsim, mirëmbrëmje, mirëmbrëmje. Mirëmbrëmje. Zoti Sokoli, i pam rezultatet e ndeshjeve të kupës. Skuadrat pretendente për titull kampioni, siç është Feronikeli dhe Ajvalia, janë eliminuar, por vazhdojnë në rrugë për këtë trofe të çmueshëm. Prishtina 389, Drita, Ferizaj, Gjilani, Llapi dhe Drenica. Mund të jetë ky disbalans në futbollin e Kosovës apo edhe njëherë kupa dëshmoi se edhe të mëdhenjve ju prishet ëndra? Jo, mendoj se ndeshjet për kup kanë një karakter kesisht tjetër dhe ajo që është karakteristike për kupat shumë shpesh ndodhin që befasojnë ekipet e rangut më të ulët janë të kualifikohen, edhe shumë shpesh ndodh që ata të luajnë edhe në finale, edhe shpesh të fitojnë. Prandaj kupa sjell befasi edhe në këtë edicion të garave për kup në kampionatin ton ka pas befasi dhe
Megjithatë, unë mendoj se fillimi i kampionatit, para fillimit të kampionatit të ndeshjet për kup, kanë tregu cilësi ekipet e cilët kanë qenë, ndoshta kanë pas një rjedhë më të mirë të fazës përgatitore edhe do të thotë kjo që pa edhe përgatitje. Dhe kjo çka ka ndodhur në kampionatin ton ndodhet edhe në kampionate të tjera. Prandaj kjo është karakteristike ndeshjeve dhe garave për që zhvillohen për kupë. Në bisedën paraprake me kryetarin Vokri, pothuajse u konfirmua se ekipet e Kosovës prej këtij korriku do të jenë pjesë e arenës ndërkombëtare. Me 2-3 fjalë, ç'është lloj futbolli luhet tek ne? Ku në cilën vazë mund të jetë Kosova në rivalitet me ekipet për rreth Ballkanit ose çojmë edhe në Evropë? Në tani kualifikime për të bërë edhe krahasimet e tjera për kampionatin evropian, kuptohet për kupat evropiane, me siguri se ne do të jemi aty ku do të jenë edhe ekipet e regionit. Edhe unë e patë rast me kryetarin e federatës të bisedojmë dhe shpresat jonë që jo dy ekipe, ndoshta edhe tre ekipe të marrin pjesë në kualifikime. Dhe zakonisht edhe ekipet të cilët pretendojnë kampionat marrin pjesën kualifikuese. Sikur se të gjitha ekipet e regionit, sepse ekipet e regionit e cilet nuk janë në pjesën e 4-shës e parë, apo 5-shës e 2-të edhe 10-shës e 3-të, si thuhet, ato marrin pjesë në 2-3 gjiro, ajo që farë ndodhe edhe me Skënderbeun. Në gjiro në 3-të a ju eliminu, nuk mundit të kualifikohet në garat për grupe në Ligën e Kampionëve dhe unë mendoj se do të jetë aty, Kosova do të jetë me përfaqësues të e saj aty ku do të jenë ekipet e regionit. Prandaj unë jam optimist që këto ekipe tona. Ky optimizmi mirë, por nuk po më përgjigjesh shpytjes, çfarë futbolli luajmë ne karshi i kashtit të tjerëve? Unë thash edhe cilësia nuk është shumë larg regionit. Ne kemi Maqedoninë afër edhe 2-3 ekipet Maqedonisë janë të fuqishme, kurse të tjerat janë nivelit ton. Edhe ne kemi 2-3 ekipe shumë të fuqishme edhe kjo ndo. Se zgjodhe pikrisht Maqedoninë të krahasojmë. Maqedoninë zgjodhe sepse njoh më mirë, sepse gjatë kom qenë trajner në këto ekipe dhe kom marr pjesë në garat kualifikuese. Po shohim një kroaci të fuqishme, një serbi të fuqishme, një bosnjak të fuqishme, një sloveni të fuqishme. Kur fola për region, mendova në ekipet e Malit të Zi, në ekipet të Maqedonisë, ndoshta aty këtu edhe mund të jem pjesë, por Kroacia është shumë e fuqishme me ekipet e saj dhe kjo edhe më herët është dëshmu, dihen buxhetet e tyre çfarë janë. Me një fjalë, mund të konkurrojmë dikënd. Do të jemi pjesë e këtyn evenimenteve dhe është shumë e rëndësishme që të jemi në dy xhirot, do të jemi me cilësi aty ku janë edhe këto ekipe që i përmend. Mirë. Zotë Kurtolli, fakti i përfshirjes së klubeve në gara ndërkombëtare, sa e mobilizon një klub, çfarë shtigjes hapen, dhe në gjithë këtë sfond, ku shihet Prishtina? Ajo që më la përshtypje ditën e djeshme ishte fanela, lusje në ekran ta kemi fanelen në klubit futbolistik Prishtina, një petk i ri, ku përball, dhe më thonë, stemes, se klubit Prishtina, gjendet edhe stema ose logoja e Federatës e Futbollit të Kosovës, duke se këtu kanë nisur përgatitjet tuaja serioze për Evropë. Po, edhe shumë seriozisht, për përqenë se Federata e Futbollit që një kohë gjatë është ty në të rejë gëvretin këtë rejtim, pra ndaj edhe kjo është pjesë e parë si simbolikë të quj ashtu, me qenë se Fadiljeve që po thotë që me tretin pranohëm, na me të katërtin aeroplanit edhe në Allianz Arena. Oshtë të vërtet që jemi të përgatit edhe ne kemi bë një grupë punus në klubin tonë, një komision ashtu, që të përgatitet me gjitha kriteret të cilat i kërkon edhe Federata e Futbollit, edhe Federata e Futbollit sigurisht është një obliguese në basë të statutit sajt në enit 4 të cila duhet të përmbush gjitha kriteret e të kërkume nga UEFA-ja. 5 kriteret cilat janë shumë të rëndësishëm në këtë rafsh, janë të rafshit sportiv, të infrastrukturës, të administratës, të kuadrit sportiv, juridik dhe financiarë.
I ka këto strukturat gjitha klubi? Prishtina... Knaqeni me të? Prishtina i ka të gjitha mirë, po kemi arrit deri në atë nivelin me të cilën jem mjaft për para se klube tjera. Mirë, po duhet punohet edhe shumë më tepër. Prishtina shifet si avantgarde. Dhe po që se ajo nuk bën hap, nuk bën edhe tjerat, a? Nëse Prishtina e hudh një hap, edhe të tjerët e hupin. Nëse jo një hap të plot, bile gjysmën e hapit, sepse janë pretenduese të asaj të shkojnë ta ndjekin Prishtinën. Po Prishtina, kështu është treguar ti. Prishtina është asesoja, gjithmonë ka qenë edhe para edhe në edhe kur është formuar edhe liga, edhe është formuar federata, sa ne ka qenë një pjesë e përbashkët e gjitha këtyre lëvizjeve. Mirë, po shumicën e këtyre të sajtë i përmena, këtyre kriterëve vërtet janë të gatshme. Një fakt që... Kjo do në investime ma shumë? Në këtë rast nuk do në investime shumë të mëdhaja për të regulu këto, me qenë se, si që dhe kemi ndëgju për infrastrukturë, veç janë da një budget për stadiumin e Prishtinës. Pra ndaj kemi nevoj për infrastrukturë për vetë klubin. Edhe në ndimëse. Edhe në atë rafsh jemi mjaftë, duke punu mjaftë. Po një prej kriterëve të qatë, ndoshtë është edhe majë nënsishmi, që li quët si kriterë i fair play financiar, ato 99% i kemi të regullume, sepse në është, me sa di june, klubet tjera zdi, si e kanë të regullume, që Prishtina pagun 12 mujë roga, pagun taksa edhe kontributet. Edhe kontributet. Me qenë se para në emisionin e fundit, apo para fundit me qenë su pajtove me Sokolin, me Bilbyli, ku për habi edhe ka qenë edhe pjesë e Prishtinës, ku tarnat personali kanë kalu në përmes logarisë dhe po unë harova me marë dhe ato trusit pensional që shë kanë pagu dhe në trusë pensional, kontributet e sërë. E thëmë njërë generale, më duke të thëmë njërë generale, të përgjësume. Po, tashë nësë është njërë generale, atërës mundë me thënë që asë një klubë. Po, mirë. Nuk është njërë generale, shumica e klubë e duhet me thënë, nëse thua. Pra ndaj në shumë rafë që jemi të asim, mirë po, ka shumë punë. Ka shumë punë, unë e gjatë javës e kalume, duke i shlëtu disa kriterët sa ti kërkon FIFA dhe UEFA-ja, vërtet me da pa menë, sepse pja 111 faqe jënë aty vish përmbushit të kriterëve. Po, këto kriterë, bohën edhe në kuadrë, edhe në hapas hapi, punohet ditë për ditë. Kriterët komptare, sa në të satë, Federata Futbolit duhet kërkëj për i neve, e njëta duhet të qohët edhe në komisionin e UEFA-s, në një prej gjuve të satë jënë zyrtarë atje, pra ndaj edhe aty bëhet aji licencimi zyrtar nga ona atyune, kurse në Federatë Futbolit dihet, si do sigurisht Federatë. Keni njës, keni njës muhabetin në Gjermontarës. Keni njës edhe, jo mi sigur t'jeni t'bindun, që nëse pranohë me tretin, me t'katërtin, dikon 80% të këtyne kriterëve i plëtësën. Mirë shumë, i gëzohëm i këtyre sukseseve të se cilit. Mirë, tari këtu, sikur në gjithë këtë përzirje të aqujmë të funksioneve, të drejtuzve, të klubeve, të gjithave, duket se mas shumë ti përfitojmë futbolistët, sepse ata motivohen, ata e në akteret kryesor, ata do t'jenë edhe në sytë të menagjerve, ata do t'jenë në sytë të klubeve të famshme, gjithë shka tjetër, do tëtë, pak prej përvojave tuja, sepse ke marë pjesë edhe në ligat ndryshme, në Zhelës Gjallë Sarajeves, ku pëthuj se dhe skuadrë kështë e dalë pas luftës, se pëthuj se balafaqoj me të njëtë atë probleme këto. Në fakt, kështë si reflekton, kur delë për herë të parë një rivë, diku në arenë ndërkomtare dhe shkelat të pia tje që derivone kanë bëtë mandër. Ondra, gjdo futbolistit është me ndalë në arenë ndërkomtare. Mu po më janë shumë mirë që do të shëjojnë edhe futbolistit tonë, fatkesisht, do shta gjenerota jam, kur ka qenë Kosovë, nuk ka mujtë me shiju që ka posë shumë kvalitet, po fatmirësisht këta djemë do të shijojnë. Atere, kanë mi po, edhe djemë të vetë kanë mi po vlerat e një futbolisti që është një futbolist. Si egzistën edhe si respektuat një futbolist. Se me do në arinën ndërkomtore, unë nuk di knasimat modhë se që përjetën një futbolist. Atere, do të shijojnë edhe futbolistët vetë që kjo ka vlerë shumë të modhe. Po do të me marë parasysh që do të me punu edhe do të me ju përmbajt kriterive. Se kemi me pas shumë kriterive. Sporit, disiplinat do të me konë nivelin matë lartë.
që aty nuk folet asnjë gabim. Atëherë do të shkojmë sipas rregullores, kjo është gjë normale, po për me dol na dhe me pas suksese na vitin e parë duhet më lut pak edhe fatit, llojit edhe të fazës. Në shorti mirë diku. Që po, sigurisht të gjejmë një ekip ndoshta pak më të vogël të marrim ndoshta në një ekip. Ani Gibraltar apo San Marino apo diku na dinë që me shumë na mund përballu, na nuk jemi edhe shumë larg. Na cilësi kemi. Po sigurisht që duhet me pur me pas edhe prurje. Ne shumë do prurje i kemi, unë nuk jam kundër prurjeve. Po i kemi do prurje afrikane, do prurje koreane që janë nivelit barabar. Të tilla i kanë edhe ligat më të forta. Po jo, ligat më të forta i kanë. Unë pajtona me ty, po ata lojtorë janë shumë më kvalitet. Ne i kemi pasur pa desht me nënçmuas një ekip. Po nuk duam ja u vlerat futbollistit tonë vendor. Pse me prunën e afrikan çoftë është vlerat barabarta. Ai kushton shumë më shtrej. Duhet me pas fiet, janë duhet me pas premia, duhet me pas ushqimet të mos shkojmë më larg. Atëherë do të me prunë aprurje, mos të mujshëm me prurë të largit, do të me marë të balkonit. Të marëm shambull, si ku Shqipria që përna mërë njeve kvalitetin matë mirë, t'ja o marëm edhe na. Po kjo shkon me një menagjim shumë matë mirë. Mos të ngutemi, se tash në qofë se pranomi FIFA në UEFA do të më rritë rejtë shumë ai malë. Si do mos edhe të antarët e kryesis. Se ma letë është me menagju klubin me 10 sponsor, se me 2 sponsor. Këndosht atë na pak është edhe një onë gjelozije, se tash me dy vetë ata dy që dojnë të ardhën, ata dy të mu vetë, këta të cë duhet mu vetë, apo këpëtën duhet mu pajtu me gjithë një gjutë për bashkë që me shkuna për para. Më zgjelizojmë, ata që morin vesh futbol të ju jepim kopa somë për para. Si të motivohen futbolistët, që tani? Po s'ki motivim atë masë kur del me lujtë në arinë ndërkomtare. Masë pari ki, motivimi numër një është që ki shumë menagjerën për anin. Edhe në qëpëse ti me kvalitet, edhe me lujtë mirë, automatikisht ka me të kërkuaj vetë. Nuk i nevojti me shku tash në Shqipni me thonë po vim prova. A i ka me të kërku ty. Lojtarin kvalitativ, ka skaut... Në më thonë hapër mundësit. Ka skaut klubeve, po do të mukon edhe klubet e na, do të mukon shumë së qelë. Se në qofë se na pranomi, kampioni, fitu si kupës, ose vendi tre që dhe në Evropë, ka me posë shumë për cjeli, ka me posë shumë skaut. Nuk jaloj rastet ekipet e mëlaja. Që edhe na do të me posë skaut, na vjen një ekip, na të qojnë skautin të në. Mund të ndodhë Prishtinës, për shumë, vitin tjetër të mosket fare futbolist, të filloj me junior kampionatin. Po, dorë zoti, se atëre me ato torna na do të morëm lojtor, po me rritë nivellin dhe cilësim. Në thona, për shumë, globalizimi fillon të preke dhe Kosovën, si do mos i preke ato klube ose vendet voglja. Po, veç edhe një sanë do të me kuptu, mos të lypëm na me njerë mas pranimit, mos të lypëm me bubujt modhe. Kjo shkon gradualisht. Nuk mund atash na me një loj, me dy loj. Ndo shtë na freski, kina me lujt një loj dy. Po do të me shku gradualisht. Edhe të përqendrumi pak edhe në grupë mosh aty e për më apsir, të punojmë so ma shumë për një tarë nëso dhe më atë mirë se na kvalitet kemi. Pa. Pjesë e kësaj, deshtem ose nuk deshtem të pranojmë janë, si të thush, jashtë zakonisht të rëndësishëm, si të mos përflasim për rrethanat të futbolit Kosovës edhe gjyqtarët. Gjyqtarët, sigurisht edhe ata janë koshient edhe ata kanë në ëndrrën e tyre që të kalojnë në arenën ndërkombëtare. Ka profile të tilla që shoqata juaj mund t'i ketë ndo një dy t'i shenjoj që mund t'jen t'afrohen diku të shkojnë nëse jo si kryesor, si ansor, janë të vetëdijshëm gjyqtarët që ka po i pret? Që kjo vetëvetiv du t'i mobilizoj edhe në gara këtu të shprehen atë objektivizmin e skajshën? Sigurisht që jem të punu në drejtim pejt ditës kur ka fillu kryetari Vukri të punoj në drejtim pranimin e FIFA së dhojes, po ashtë edhe na si komision kemi vazhdu që t'i vëzhgojmë disa të ri, që t'jem sa ma t'gatëshem në pranim. Unë e besoj që momenti që na të pranomi, unë jem shumë i sigur që ne do t'a përfasojmë të manë mënyrën që do t'në rejnë ndërkomtuar. Ka novitete si vjetë në pranber, presim do një të ri që përthej? Sigur që po. Ati që t'jen ata, po për shamull, ju i caktut në ndeshe për kup, atje ku ishte televizioni, 4 ishin, ati ku sishte televizionin caktu 3. Po, televizionin është pasion. U bo spekulimi media, pas, taj pse kështu? E kina me komisionin e delegimit, e kina cilësu si ma derbe edhe, i nashunat mënyrën që edhe mirujt paka shumë. Po, por ju duhet keni potencial për 4? Kem, sigurisht. Keni numër, keni, cilësi ka? Ka, sigurisht që ka. A ma thujnë, kush është taj cilësi? Kush e ata që duhet shkojnë në Evropë? Në Evropë? Do të shifë një vetë momentin kërë pranomi. Ju rritën vesht, ha? Ju rritën vesht që tani. Mështë të përmendim, ha? Në momentin kërë pranomi, do të shifë një edhe vetë që sigurisht që jem të punu në drejtim edhe jem shumë i sigur që kina
me kry detyrën ashtu si duhet. Sa do të jetë i vështirë, sa do të jetë i vështirë kë pranverë për ta, sepse u tha se do të jenë monitorum, do të kërkohet rregull, do të kërkohet zbatimi 100% i rregullores të tjera të tjera. Po sa gjëra ata mbajnë gjithmonë si pra, gjithmonë kemi thonë se pranvera është nxehtë, po. Po nxehtë ose edhe temperatura vetë. Temperaturat, po unë jam shumë i bindur që në testet fizike vetë e kom vrejtë që e kanë marrë një punë të manë seriosisht, pas qyre e kësa në është kjo gjira e kupës që jem dëshmitore dhe ne që kjo gjira ka kalu shumë mirë. Unë e kom shumë besim të ta dhe jem shumë i sigur që kanë me kry punën të manë si dhëtë. Mirë. Zoti Xhokoli, duke ju rikthyer edhe një herë aktualitetit tonë futbolistik, këtu mendoj të drejtues e klubeve, pastaj kuadrave të trajnerve, qoftë të gjitha grupmoshave, dhe më thonë ata që punojnë për një klub, ata që jenë të angazhuar, të futbolistëve pa tjetër, gjyqtarve, vlerësuzve, shikuzve, tifozve, medjave, që të gjithë ta mund t'jenë kompakt, mund të bashkohen për ta përmbyllur një kampionat ashtu si që duhet, për të përquar mesaje të drejta të UEFA dhe FIFA. A me pitë me ju përgjegj në këtë informatën që ka, apo që kanë dëgju, mos ka pasë në një veskupit. Ma le në gjyshtë. Po jo. Desha të them, po këtë bashkimi ynë që unë po pretendoj të bëtë, është utopika apo mund të jetë i realizushë? Së pari ti përgjigjim, sepse unë mendoj që, ose e ka keq kuptu atë informatën, apo gjithësisht përgjigjim në pytin e juj që ka qenë, a ka kushte që ekipet marrin pjesë në Evropë. Mes tjera shumë në kom thënë se pjesa e madhe e ekipeve nuk paguin për mes logarive bankare që është kusht. Kom qenë kohëve të fundit edhe Prishtina në 3-4 mujtë e fundit këte nuk e ka bo, por që është e sakt që Prishtina 12 mujtë pagun. Kjo ka qenë përgjigja ime në emisionin e më parshëm. Pra ndaj flasim me plot kompetencë kërë e them këto, dhe rreth kësaj pyetjes e juaj se a kemi na një mundësi të bashkimit të gjitha këtyre strukturave të punohet për ta përmbyllur një edicion si duhet. Unë jam i sigurt që potenciali në Kosovë ekziston dhe jam i sigurt që do të ketë një mobilizim që ekipe tonë të prezentohen denjësisht në Evropë. Dhe jam i sigur që ne po flasim për kampionat Kosovës, si ta përfundojmë, sepse unë mora halkë për halkë duke thurë zingjirin. Duke thurë zingjirin. Dhe ky zingjir, po u këput diku, shini ndër një halkë që nuk mund tjetë pjesë e këti zingjiri që po pretendohet tjenë përbasht u dhe si ose kryesit e klubeve, gjyqtarët, vlerësuesit, delegatët, organizatori, tifozi, media, që gjithë do me thonë, duhet të jenë, ta ke një mision të përbashkë. Shiqoni, këto sektore, sektori i edukimit të trajnerve po funksionon si pas regullave, normave të UEFA-s. Pastaj është sektori i arbitrimit, është në nivel dhe po shoqë që kanë përgatitje, kanë seminare dhe janë në rjedhë. Sektori i tjetër i organizimit administrativ, unë mendoj se edhe ai është në funksion e sipër dhe unë po mendoj që klubet kanë fillu me organizu, vetë fakti se para 3-4 muajve ka qenë një zyrtar i UEFA-s apo i FIFA-s, nuk dim duket nga Ukraina, i cili tragikisht ka hum jetën një gjova para disa ditëve, dhe është mbajt një seminar në lidhje me organizimin edhe formën e organizimit të cilin e kërkojnë asociacionet ndërkomtare. Pra ndaj, është një mobilizim i të gjithve dhe unë nuk shoh se mundet me pas ndonjë shkëputje në këtë drejtim. Dhe unë pres që ky nivel tjetë në rritje e sipër, dhe jam i sigur që këtu do të ketë një interesim maj madhe dhe i sponsorve, ku tash ata do të shofin edhe interesin, sepse vetë fakti që pjesmarja në arenën ndërkomtare është më tërhese për donator, sponsor dhe të gjithë ata të cilët dëshirojnë me marrë me këtë zeje që është profitabile, kuptohet. Unë mendoj që do të ketë mobilizim dhe nuk do të kemë shohin rrezik bashkëtorët tuaj ose gjithë trajnerët se do të fillojnë prurjet edhe te trajnerët.
shohin rrezik? Jo, asesi, nuk, asnjëherë konkurenca nuk është e rrezikshme dhe gjithmonë është mirë se ardhëm dhe gjithmonë ne duhet, nuk duhet me parë rrezikun prej konkurencës, sepse edhe te futbolistët do të shtohet konkurenca edhe te trajnerët dhe kjo është e domosdoshme sepse kjo do të ndikon në ngritjen e cilësisë. Prandaj unë do të thoja, unë do të shtoja këtu që konkurenca do të shtohet edhe te publiku. Po, sepse mo nuk do të jenë vetëm tifozët, po do të jenë edhe publiku që mund të konkurrojë edhe tifozët. Do të ketë numër më të madh të publikut. Me siguri. Mirë shumë. Hamet, e prekëm pak çështjen e organizimit në klub. Vjen mirë që ka hapat e tillë, diku po e shohim megjithatë diçka që është duke u punuar. Por aktuale është shumë kur do të nis rregullimi i stadiumit. Ma si pas informatave që kam, komisioni është ty, më duket se edhe ka përfundu punën, janë ardhë deri në tri kompani të përgjeshme. Ne ja përna ngutët, nuk e di se e ngutët juve. Po, nuk e përna ngutët, po edhe batas, po di qëka e tjubë. Do me thonë, kanë ardhë në tri kompani të përgjeshme, për me fitu punën, cëllat janë lidhe nuk kap, edhe po presëm që, ndoshta njën apitynë e shpetit të caktohet si fituse, më ndajon disa afate ligjore që atë mos po ankohet dikush ku ta dihune, po si është të shku, dikon në prellos anë maj që neve sigurisht në kishë konvenu në këtë drejtim që... Sëpse fundja Korriku atje që shori Korriku du tjeti gaqë? Duhet tjenë me qenë se nuk është problem për një ekip futbolit të Kosovës që nëse shkon në të luj në ndeshin arenë tërkomtare, të zhvillon ato ndeshe ku do që është ku një stadium i plëtson infrastrukturën. Së shpërënësia do të luj në Mitrovica ku do, sepse e përfaqëson edhe Kosovën në adrejtim. Po ne jemë ty punu... E mira është që këtu të marim punë. E mira, edhe me e mira, është gjithmonë që të luj në kryesitet një ndeshë se ka një karakter pak ma tjetër, pa morë pasu që drejtën e gjithë qyteti kanë ka një herë me prit një reprezentacion në Kosovës. Pse ta bona këtë pytje? A ki ma bona një pytje me shëtë tjotë? E kishim Lukarin, që me mzikën për e tjetë, u zhvendoshë sem në stadium, edhe asë një stadium i nuk e prunë në gjendën që farë duhet tjetë. Ta një ka arko, ha? Shikusi do komoditetin, o shkryjë qyteti, e meriton, kjo mborët edhe se shumica ekipeve kanë pak një strategji se thujnë ma shumë na do në Mitrovic me lujtë se në Prishtina dhe në ko shumë si jo seriosisht kjo ndodhë unë e kumporë ose në Bosnës ma shumë ja o do në Zenis me lujtë se në Sarajevë apo kupton kjo nuk do tonë me rëndësime që në Kosovë se unë të garantoj që loja por në dërkomtore këtë 30.000 shikus kanë më bu s'ke me mujtë minor me fondin që ka nda Ministria dhe Kuvendi Komunali Prishtinës. Jam shumë në sigur që stadiumi Prishtinës dhe të bët një s'te që ashtu një bukuroshe, po vërtet kami plëcu gjitha kushtet për të zhvillu një ndeshe që shduhet. A gjem përsho që ta në kohën jetë përshë që orën sana, po në falë se Bilbilit, Bilbil, na vërtet i kemi bët dhe vjetë, po prapë se prapë dëgjojmë pak mirë. Nëse thush që asë një klub nuk i plëcon kushtet, atërë duna me ta tërhek vrejtë. A më su merë fort me Prishtinën që 2 muj apo 3 muj a ka pagu e, a s'ka pagu, se ka klube dhe matë mdoja, ma me renome, ndoshtë ta dhe ka qenë kampion bote, që 421 dit e ka logarinë në bloku. Po fjalla për Zvezdën e Partizanit. Edhe klube që farë është Prishtina mundët me ndodhë ajo. Nuk bëjmë dertë fort për të. Mirë po, une nuk e kam fort zakon me pyt, po sigurisht dikosht pyt, mundët. Mundet me të pytë dhe përparimi mundet me të pytë, ti e ke pagu e obligimet e tuja për mjetët që i ke marë për kontratë. Mëse mujnë me pytë, pra ndaj është ma mirë milion rahat klubet ose individ në për klube, e sidomos aty kur nuk jemo. Nune nuk jam këtu me polemizu edhe nuk është natyren ti me polemizu rreth qështjeve të organizimit të mbrendshëm të klubit dhe asë një herë nuk jam marë jo me Prishtinën, po me asë një klub. Pyte ka qenë thash, a ka i plëcon, unë jam përgjegjë, këtu qështë jam përgjegjë edhe rrimë bëra pa kësaj. Kjo nuk do të thotë që unë e meren me Prishtinën se unë jam pjesë marës në një emision të cilin zbashku me udheqin e programit, jam përgjegjë në informatën që e kom pasë
e kom dhon. Edhe ajo ka qenë edhe një herë decisiv jo. Prishtina do të mision se në Prishtina klubi futbollistik. Po sigurisht ajo do të vjenë është çështja juaj, por Prishtina pagun 12 muaj. Thom se në 4 muaj e fundit, 4-5, 3-4 muaj të fundit nuk pagun përmes transakcioneve financiare, të cilën gjë muin me vërtetu të tjerët, unë vetëm e kom thonë këtës në bastin informatave që i kom pas. Ju të ashti, a i kom pagu une, të gjitha obligime që i kom une, i kom pagu edhe ndaj Prishtinës edhe ndaj gjithë. Pra ndaj, nuk jom këtu me diskutu, as me polimizu, se po të kisha dasht me polimizu, him në detalët tjera të cilët janë vërtet për me i diskutu. E ajo, në këto moment me që nuk dëshiroj me dal jashtë temës, shiqoni pamja në stadionin, shifet çfarë është menaxhimi i klubit futbollistik. Vetëm pamja. Po na vjen keq. Prandaj nuk dëshiroj. Jo, mos më vjen keq. Unë nuk jam, shiqo. Na jam Çirazhi aty, o. Jo Çirazhi, ju jeni menaxhoni klub, ju jeni menaxhoni stadionin e kryeqytetit të Kosovës. Kjo është. Prandaj nuk do të vlas. Po nëse duhet me folun do të vlas. Nëse duhet. Prandaj nuk duhet me hin në detalet të cilët as pak nuk i përkasin kësaj teme sot. Po nëse duhet me folë, unë do të flasë, sepse një stadion i kryeqytetit është katandisur totalisht me këtë menaxhim çfarë ju e keni bërë. Ju. Është mirë, sigurisht, do të shtatë me folë, ma tepër është mirë me folë për futbol, se sa që e ngacmum këtë drejtim njëni tjetërin. Ne kemi fillu për smare, edhe në futbol, kemi marë për si menaxher profesional, që është përgjesh për gjitha kategorit edhe për ekip të parë, e kemi marë Arsim Thashin, edhe kemi fillu me një koncept profesional që të regonë se si duhet me qku nga kategorit 10 gjesharve deri të ekipi parë. Pra ndaj edhe në këtë fazë jem t'ju pregadit, e cila është edhe një prej kriterëve të UEFA-s për licencim të klubeve. Ata nuk kemi mujtë me pas deri thash. Unë e kësha desht me shtu pak mundërlidh këto stadiumet, si stadiumet gjithë me siguri se një stadium, unë e jam i bindën që të trekulluat për me marë pjesë nga ora ndërkomtare, nuk e diskutoj. Po kisha doshtë me tonë që po Ilun deshit. Ti lojmë i note tonë ashtë se tash duhet të pajtuemi gjithë punojmë zbashku për një tarnë të futbolit. Apo kuptojnë? Se asë një herë stadiumi i Prishtinës, apo i Trepqës, apo i Mitrovicës, nuk do tjetë i joni gjithë mund. Pra ndaj, ti avancojmë që të rini, ti qojmë për para, që se ne zbashku punojmë edhe bashkuomi, pa morë parasysh se replika egzistojnë non-stop, duhet na me punu shumë ma shumë. Për me jetës për para, se asë njerë stadion i Prishtinës, asë ka me meti Ametit, asë i Bilbyllit, asë i Arsimit. Kanë morë generata. Pra ndaj për thëmë, na duhet të ulimi, t'i lojmi notet tonash, diskutojmë edhe mujna me jetës për para. Talent a kena sot dush, po duhet me punu. Duhet me punu. Ti parës e ceke që duhet me pas prurje, sigurës e prurjet kanë me ardhë. Ta shtë mujna na me morë një otomartë i sfilda ku me ditë kënë, po mujna me morë qëtu të balkonit. Që sigurisht mujna me mësu, se ata kanë, pse mujna me mësu për atyune, se ata kanë provojnë ndërkomtare. Na jo që nuk dime, kemi pas provën që ka odhesh lojra ndërkomtare. Unë e kumë lujtë për shamën lojra ndërkomtare, dhe regula i dima, po kuptën. Po është mirë me pas prurje, si të futbolista, si të trenerat për avancime në futbolit Kosovës. Tritet konkurenca dhe jo qëmë për para futbolit. Shtu që nëse ne bashkuemi, edhe jecim bashk, unë jom i bindur, që mas 2 vite na kena me kalua dhe molin e zje dhe Macedonin. Për tjera të Kroacima në Arsim, Arsim, shqyqen. Unë e kom bindjen dhe personalisht me ndoj. Stadiumet janë shëndru në Gërmada, edhe stadiumi Trepqës, kërë është investur shumë, edhe stadiumi Prishtinës, aktualisht nuk i plëcojnë në kushtë. Duhet të investohet dhe që të regulohen, po ata duhet të menagjohen. Do më thonë, e o domës doshme është që të kryojmë na një infrastrukturë e cila i plëcojnë kriterë. Letë është me u ndërtu, për me u menagju, me u organizu, me u mirë mbajtë është shumë avështirë. Pra ndaj, kjo pjesë infrastrukturës që është investu tash në këto stadiumen me bari sintetik, unë mendoj që është një investim shumë i qëlluar dhe është ndihmes shumë e madhe. E ka zbutat mungesen e tereneve sportive, sepse në këto kushte qëfare kemi me këtë klim, vërtet këto 6 fusha, 7 fusha, sa jonë ndërtu, jonë vërtet në nivelit mjaft përshtatshëm edhe shumë adekuate për mirësimin e kushteve të sportistëve dhe për stërvitje të gjitha grupë moshëve. Do të thotë,
Ky investim i Bashkimit Evropian ka qenë shumë shumë i qëllum. Sigurisht se për mirëmbajtje duhet të ekzistojë një ekip. Mu nuk në këtë rast në këtë rast infrastruktur, një prej kritereve, cilat është infrastruktura, mua absolutisht nuk u frikon. Sepse ajo është sen i cili rregullohet, edhe rregullohet shumë shpejt. Tash afatet e rregullimit të renovimit të stadiumit të Prishtinës është një vjet. Domethënë brenda një vjeti do të kemi gjashtë. Po janë disa gjana shumë më madhore se sa infrastruktura. Që do të thotë? Që do të thotë të punojmë me kuadra sa më të. Ata e kem sepse për ne pritet dikon mas 2 apo 3 vjetë sa që vërtet të stabilizohemi, ashtu që shduhet. Që këta djemët që janë 15-16 vjetë të marrë një barë ma vonë edhe të bojnë edhe një provoj që në arendën ndërkombëtare faktikisht jenë të matë përgaditur. Mirë shumë. Falem për gjithat opcionet e ndryshme. Thanë edhe novitete, pse jo, kanë sjellë edhe klubi, edhe trajnerët, edhe lojtarët, edhe taktika, teknika, e të tjera. Po këtë si harriqin që për në hep komisioni juaj, vlerësimi, si do të shkoj këj vlerësim tani, ta zbarthejmë pak se s'po e kuptojmë gjitha që mirë. Ka qenë prej nishit derin 5, por nishë s'kom pas një herë gati. Do të dyshe e kom pas i të shtremt, 5 që as një herë, po këj vlerësimi i ri ka vjen. Ky vlerësim i ri të vetëm na jemi Ballkan që jemi met me këto notime. Tash. Do thonë kjo ka qenë kusht për po kjo është një harmonizim që duhet me asaj me plotësu kushtet FIFA UEFA. Kështu që ne startojmë këtë vit me këto notat e reja. Nota më e mirë? Nota më e mirë është 9.4 10. Mandej vjen? Vjen 9.5 8.4. Ha, kam gjysma. Kam e gjysma, 9 e gjysmë, 8 e gjysmë, 6 e gjysmë, po 5 e gjysmë, 5 e gjysmë si e merë dikosh, është kaluse? Jeshtë e dëpt. Po 5 e gjysmë e merë, 5 e gjysmë e dëpt. 7.2 është që duhet të pushej. E qëndronë? Duhet të pushej, 7.4. Duhet të mësu regullat, bera. Do të thotë, 7.2 është duhet e dëpt. E dëpt. 6 e 5 nuk... Bëhet mua betë e është. Po pesja, sa pushon? Mirë, dhe të pushon njështje. Apo të diskvalifikohet? Njështje duhet pushon, nuk duhet delt media, se është ndalume. Ha, në pasit marë në qafi, i kuptojmë, i kuptojmë. Do të punë 7.4, nuk delt mediume, apo... Jo, asni not. Faktikisht në për media nuk duhet se është ndalume. Po nëse i kuptojmë ne? Po mirë, nuk i këndi fështirë, në kuptu. Po ne i marim vesh, disi, nere vesh. Na tregojnë klubet, ha? Po, po. Për parimin e pyta, para se t'himi studio, ka kuadrat mjaftushme, edhe a kam fillu e që të shfaqin interesim edhe trit në këtë drejtim. Ka vinë këta trit, vinë ata që e kanë kry karrierën, apo vinë edhe matri që mund të luin edhe futbolist. Jënë disa tri që... Që të thot kjo i ri? Në mosh 3. Mund gjenë 18 vjeqe? Po, kemë edhe 18 vjeqe. Po, ato gradualisht duhet me rumës, me futën në disa ndeshjet në zetas, që mësë dëshpërët. Një pyjtë e kësha bu për parimet, a ja ke nismi që referën të kurs të anglisht të salo a ju? Jënë të shku. Po, jo, kjo është me dëmës, se duhet me ditë gjuën angleze për me mujtë. Gjuën kërëtarë është gjuën angleze, vesh kanë fillu. Për shkon kryetari, kur ka fillu kryetari, sigurisht kanë fillu edhe ata. Po, shumë mirë. Mu për parimin pyti, shfarë kështë pasë për pasë refert. Thash, po, këta refert aktual që i kemë na, ka i 120 kila me orë, 2 ka 60, kështë qeni darë. Jo, në 120 nuk kemë. Nuk kemë në 120, për funin në 100. Po, ta mbjullim. Jemi sigur që edhe kategoria e referve është e nivellit të duhun edhe kom pas rast me pa i plëcojnë kushtet, të gjitha kushtet, kriteret, si kurse aj fizik, teknik, taktik, janë të nivellit, unë mendoj se për këtë qështje që ka vërtet një plejade e djelimoshave që vërtet mund të referojnë në arenën ndërkombëtare. Mu ka pëngu vesh një rast, më falë, shumë i përcjeli fëmit, kategoritë shumë tre. I përcjeli shumë aty, më ka pëngu një fakt që me fëmi, nuk jënë të e të reguat profesionalizmin, edhe aty një u henë kokë qysh të veqëll. Përshamë në rast një ndeshje, pas auta u gjojtën kështu pejftyre, më së thëmë.
edhe referent nuk e ndërprej. Prandaj duhet aty shumë më tepër duhet aty duhet edhe trajneri më mësuj çush çush më ekzekutua. Po mirë dhe vesh vërejtjet. Po. Këto për më mësuj referimin e mirë, duhet më jap një kompliment gjithë lojtarëve, futbollistëve se me të vërtetë këto dy vitet e fundit e shohim një kulturë shumë profesionale edhe vetëm vazhdojnë kështu se veç kështu mundja me shku në Evropë me kësi kulturë edhe me kësi sjellje që lojtari i mirë ja mundson referit me referu edhe ma mirë, kështu që i komplimente për gjithë futbolistët. Unë folja për gjithë kohën për motiv, po më duket se motivi më i mirë kur rriten premiat edhe kur ata janë të kënaqur me pagat. Faleminderit që ishit pjesë e emisionit të sotëm. Merci. Kontribut. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar shikues, ju do të vazhdoni më tutje me kolegun Bajram Shala. Tash më shtrada për të parë rezultatet e ndeshjeve të fundjavës në Superligën e basketbollit, aty ku u zhvillua një takim derbi, pallafaqimin e Trepçës dhe Bashkimit dhe befasisht Trepça rezistoi mjaft mirë ndaj Bashkimit duke psuar humbje me vetëm një pikë dallim, po e shohim pra Trepça Bashkimi 86 me 87. Rezultatet tjera janë Kerasan Prishtina Sigal Prishtina 58 me 142. Dhe Peja Golden Eagle Yli 111 me 89. Tani do të ndjekim kronikën pikrisht, në fakt do të ndjekim fillimisht tabelën. Peja vazhdon të jetë lidere me 33 pikë, e dyta është Sigal Prishtina me 29 pikë, pason Bashkimi me 27, Trepça ka 22, Golden Eagle Yli 21, Vllaznimi 19 dhe Kerasan Prishtina në pozitën e fundit nga 17 ndeshje ka 17 humbje dhe 17 pikë. Tani do të ndjekim kronikën nga pallafaqimi ndërmjet Pejës dhe Yllit. Edhe pse vendasit u paraqiten pa Kevin Borwell, Fisnik Rugovën dhe Ron Grabcin të lënduar, fitoria atyre nuk është vënë në pikë pyetje asnjëherë gjatë kësaj përballi. Basketbollistët e PES kishin 13 asistime më shumë se sa kundështari. Përderisa gjatë 40 minutave të takimit të zhvilluar në Karagaç, lojtarët e Branimir Pavić patën madje 23 topa të vjedhur, kundrejt vetëm 6 të skuadrës nga Suhareka. Në ekipin PN, 4 lojtarë realizuan pikë dyshifrore, më efikasi ndërta ishte përforcimi më i ri, amerikani AG West, i cili realizoi double-double prej 28 pike 13 kërcime. Drilon Hajrizi u ndalën 26 pikë, 6 asistime dhe 4 kërcime, por drisa qendra kroate Nena Delish shënoi 19 pike po ati 8 kërcime. Në rallët e yllit, bindshëm basketbolisti më efikas ishte amerikani Montrell Scott me 34 pikë, a i po ati edhe 6 asistime dhe 6 kërcime. Paraqitje shumë të mirë pati edhe qendra Urim Zenelaj, i cili regjistroi dy shifror të dy fisht prej 23 pike 20 kërcime. Përderisa ish basketbollisti i PES Eris Nushi ndeshin e mbylli me 16 pikë dhe 4 kërcime. Ishte ky testi i fundit për skuadrën e PES para edhe një përballje kundër Sigal Prishtinës. Pasi gjatë mesjavës së ardhshme në kryeqytet, dy ekipet më të mira kosovare do të përballen mes veti, por kësaj radhe në kuadër të ligës ballkanike. Ky është Gerti Shima, njëri prej basketbollistëve më të mirë në Shqipëri në 30 vitet e fundit. I lindur në majtë e vitit 1986, u rrit në kohën kur basketbolli në Shqipëri kishte lënë prapa ditët e veta më të mira. Por ky fakt nuk e pengoi që të ndroi të bëj basketbollisti nivelit të lartë. Nisi të luajë rrugëve të kryeqytetit shqiptar për të u inkuadruar shpejt në klubin Tirana dhe për të arritur nivelin e lartë në Shqipëri, që i ri kur debutoi në moshën 17 vjeçare në elitën e basketbollit të këtij vendi. Pasi u kthye nga Kroacia, ku ishte përgatitur për një kohë. Pas një edicioni mjaft të mirë me Tiranën, Shima më pas u transferua te klubi më cilësor në Shqipëri atëkohë, Valbona e Tropojës, me të cilën zhvilloi dy edicione për të bërë më pas njërin prej hapave më të mëdhenj në karrierë. Në vitin 2006 ai u transferua te klubi i ri në kryeqytetin e Kosovës, që garoi një vit në elitën e basketbollit tonë. Në AS Prishtina, klub në të cilin Shima u dallua si basketbollist mjaft cilësor për kundër moshës së re. Gerti më pas u kthye sërish në Shqipëri tek klubi i tij fëmijërisë, Tirana, ku qëndroi edhe 3 edicione, para se të kalonte në basketbollin e Bosnjë-Hercegovinës tek klubi Çaplin Allasta, me të cilin luajti në edicionin 2011-2012. Pas këtij edicioni, rralla ishte për diçka më të madhe dhe më serioze në karrierën e Gerti Shimës. Në vitin 2012 ajo bë pjesë e PES, që po projekton të një skuadër kampione me bazën në basketbollistët vendor, siç ishin Dardan Berisha e Alban Veseli, që bashkë me Shimën dhe Amerikanët arritën ta kthejnë titullin e PEI pas plot 9 vitësh. Pa dyshim se ky është viti më i suksesshëm i basketbollistit nga Shqipëria, si në paraqitjet personale, ashtu edhe në sukseset e skuadrës.
Me PE-n Shima luajti 2 edicione e gjysmë, për të pauzuar disa muaj, para se të kalonte tek skuadra tjetër kosovare, Bashkimi në gusht të vitit e kaluar. Në Prizren se duket nuk e gjeti vetën dhe formën e tij të zakonshme që e kishte te PE-ja. Prandaj në pauzën ndërmjet edicionit vjeshtore aty pranveror, Gerti Shima vendosi të provojë një aventurë të re, duke kaluar në skuadrën bindshëm më të suksesshme të basketbollit kosovar, në Sigal Prishtinë. Që në muajin e tij të parë me Sigalin, Shima fitoi edhe një trofe, përkatësisht Kupën e Kosovës, duke e mposhtur në finale pikërisht ish skuadrën e tij, klubin ku i kaloi çastet më të mira në karrierë, PE-n. Shima për një kohë ka qenë antar i reprezentacionit të Shqipërisë, por të larguar më pas. Kurse tani ka deklaruar në disa media se me kënaqësi do të pranonte një ftesë nga Kosova për kualifikimet e Europianit të vitit 2017. Atëherë ndoqëm një kronikë që foli për pikat shkurta për karrierën e njërit për basketbolistëve më të mirë Shqipërisë kohëve të fundit, Gerti Shimas, emri i cilit kohëve të fundit faktikisht në 4-5 vitet e fundit ka qenë ngushtë i lidhur me basketbollin e Kosovës, por megjithëse ka qenë një prej protagonistëve më të mëdhenj në parket, Shima ka qenë pak i praneshëm në media, prandaj sonte e kemi mysafir Gertin. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë mbrëmë. Me cilin do të bisedojmë më gjatë rreth karrierës së tij në detaje, duke filluar që nga përgatitjet në Kroaci, pastaj fillimi i karrierës në Tiranë, kalimi në AS Prishtinë, Tropoja, PE-ja, basketbolli bosnjak, Bashkimi dhe në fund Sigal Prishtina. Një rrugëtim i gjatë, në fakt sa është e vështirë që të jesh një basketbollist i suksesshëm në Shqipëri kur që nga mesi viteve 90 e këtej futbolli jo që ka qenë sport primar, por ka qenë mbase sporti vetëm për cilin masa e interesuar dhe basketbolli disi ka qenë në hije pas një suksese që ka pasur të themi në vitet e 80-ta. Është vërtet, është vërtet probleme, domethënë, sidomos me sportet me lojrat me dorë ka pasur gjithmonë. Futbolli ka qenë di pak më lart se sportet e tjera. Por që jo vetëm për mua, por për çdo sportist, domethënë, tasaj kohe ka qenë një problem më vetë, domethënë, mas viteve 90 kur çdo gjë u shkatarrua edhe ambientet fillon duke dalë jashtë përdorimit, edhe kështu që me ato kushte që kemi pas, me ato mundësi që kemi pas, domethënë në ato kohë kanë qenë minimale fare dhe vetëm me atë vullnetin e mirë dhe me pasionin e çdo sportisti, domethënë, kemi arritur të bëjmë diçka. Për sa i përket domethënë edhe pamjeve që po shihshim aty, ai pallati i sportit është që në kohë në komunizmit edhe kështu që edhe vazhdon tjetë akoma. Me gjithat, se e vlerëson të arritin të ndë nga rrë, ka pak basketbolist nga Shqipëria, heq Ermal Kuqën, që kanë arritur tjenë të rëndësishëm qoftë në Ligën e Kosovës, që në periudën e viteve 2000, në base ka qenë mesi, një ndoshtat ligave më të forta në Evropë, por ka qenë një ligë e respektuar. Kemi pasur basketbolist si Kasmi, Biljali, Karaj e të tjerë që kanë provuar, por nuk kanë arritur të kenë vazhdimësinë tënde në Kosovë. Çfarë mendon se ka bërë dallimin që ti të jesh një prej lojtarëve më të rëndësishëm edhe në këtë ligë Kosovës? Unë fakt jam pak më i ri se këta, edhe kështu që edhe këto kanë qenë basketbollistë shumë cilësor si Kasmi, Karaj që ka luajt edhe në Sigal Prishtinë apo Bilali edhe shumë tjerë. Ne patë nisur Damo. Damo, Aleksandër Damo, Bledar Gjeçaj, edhe kështu që ka qenë një brez, domethënë, ai brezi ka qenë brezi i kohës vjetër, si thosh, më kupton, me ato kushtet e sportistëve që i kanë pasur çdo gjë. Janë përgatitur në kohë. Janë përgatitur, domethënë, kanë pasur çdo gjë, kushtet, po përmendim edhe ushqimin, edhe rrogat kanë qenë më ndryshe. Edhe kështu që ka qenë një nivel më ndryshe. Pastaj erdhi ajo, thash që u shkatarrua gjithçka edhe për sa i përket karrierës time, un kam pas fatin, domethënë, që në moshë tre, duke pas parasysh që shumë sportistë në atë kohë u pensionuan dhe un kam pas atë mundësinë, fatin, mund të them që kam janë aktivizuar që në moshën 16 vjeçare në ekip parë me Sportklub Tiranën, me trajnerin Bujarsheu, edhe kështu që ka qenë një hap për mua edhe me pak fat, do të them, edhe kështu që jam aktivizuar goxha shumë, duke pas parasysh që s'ka pas edhe lojtar. Edhe kështu që nga ai moment, domethënë, ka filluar ajo ecuria ime në basketbollin shqiptar, domethënë, mas 2 vjetës, në moshën 17 vjeçare kam marr pjesë edhe në reprezentacionin e U18-s, edhe pastaj mas asaj ishte edhe momenti kur kam kaluar në Cibon, kam qenë së bashku me Dardan Berishën. Në atë kohë, edhe nga ai moment, domethënë, çdo gjë ka ecur, si thosh, janë ata
Më pas të Cibona u lidhe me Rudolf Jugon. Rudolf Jugon... Prej atje në Prishtinë. Prej atje kam shkuar në Prishtinë, domethënë ajo Prishtina ka qenë era parë, domethënë që un largoja nga kampionati shqiptar. Disi eksperimental, megjithatë është ligë mjaft e fortë edhe në atë edicion. Eksperimental mund të them, nuk mund të them sepse ka pasur lojtar shumë cilësor. Flasim për kohën e veprimit, ka qenë okay, ligë shkurtër. Ndodhur në sportin shqiptar, kjo domethënë që të kesh ekipër dy apo për një sezon apo për dy sezone, edhe kështu që por duke pas parasysh nga cilësia që ka pas brenda mund të përmend Shaptaovicin, Jorian Miftarin, Edi Skuraja, Valentin Spaçin, Bleri Mazrekun, kupton, ka qenë një fond lojtarësh që për atë periudhë më thënë kanë qenë kulmin e vetë. Edhe plus edhe trajneri Rudolf Jugur që erdi direkt. Sa ndikoj kjo edicion në formimin tënë si lojtar? Fakti se luajtë me lojtarët nivellit të lartë, sa ndikoj në vazhdimin e karierës tënde, që gjithë formuash si basketbolist? Është e vërtet, unë fakt, dhe në atë moment kam qenë në pjesë e basketbolit shqiptar, dhe me thënë edhe deri në moshën 20 vjeçare mund të them që i arrita të gjitha në kampionatin shqiptar të fitoja. Edhe kështu që ai hapi që bëra në AS Prishtinë, domethënë ka qenë një ai hapi moment i dur që unë bëja diçka më ndryshe dhe të kaloja një kampionat më të fortë, duke pas parasysh që aktivizoheshin lojtarë të huaj, trajnerat e huaj, edhe kështu që ishte një eksperiencë tjetër. Ka qenë një moment i mirë, domethënë kanë qenë një moment i mirë për mua aty sepse kam zhvilluar një sezon mjaft mirë, pavarësisht se nuk u mbyll ashtu siç duhesh sepse ekipi pastaj falimentoi siç e përmendëm më përpara, edhe kështu që u detyruam që të ishim në pozitat e vendit parë dhe vendit dytë, tu krahasoni me Sigal Prishtinën gjatë gjithë kohës, domethënë, por që në fund fare pastaj Sigalli doli kampion. Doli kampion. Më pas vjen periuda prapë u ktheve në basketbollin e Shqipërisë për të kaluar më pas në Bosni. Folja për Shqipërinë, më intereson ku është basketbolli bosniak nëse e krahasojmë qoftë me Kosovën, qoftë me Shqipërinë, sepse ke pasur një edicion të plot atje. Po, një edicion plot, jam aktivizuar në ekipin e Çaplinjës. Kemi pasur me një ekip me të vërtet mirë. Atë vit dolëm zum pozitën e dytë në renditjen e kampionatit bosniak, mbas Gokejas, edhe plus Shiroki erdi më mbrapa, duke pas përsisht ato luaj në Adriatic League dhe në... Inkuadruam vetëm pjesën finale. Po, edhe vetëm pjesën finale, edhe kështu që ajo eksperienca Bosnjës ka qenë një eksperiencë mjaft profesionale për mua, dhe më thënë, edhe më ka formuar akoma më shumë si lojtar, duke pas përsisht që niveli që i lojtarve, ndryshimi komplet gjithë tjetër i stërvitjeve, i kushteve, i regjimit, i gjithave. Dhe nga aty në pej për të shpallur kampion nga aty zyrtarisht me rezultatet e Federatës Basketbollit për herë të parë në periudhën e pasluftës, duke hedhë titullin e ligës profesioniste, që në fakt ishte liga kryesore në basketbollin tonë edicionin 2003-2004, peja merrte titullin pas 9 vitësh. Si ishte të luajnë atë ekip me Samir Shaptaun, Ardan Berishën, Alvan Veselin dhe basketbollistë tjerë amerikan kryesisht? Normal, ishte mund të them që ishte një periudhë mjaft e mirë dhe e suksesshme për ekipin e pejës. Kam kaluar mjaft mirë, me respektin më të madh, domethënë për atë qytet edhe për ekipin, domethënë plus që e kam pasur shumë të lehtë të adaptohem sepse duke pas parasysh që kisha trajnerin që e kisha edhe në AS Prishtinë dhe ishte shumë e lehtë edhe e njihja dhe lojën aty, plus që edhe me lojtarë si Dardan Berisha dhe Samir Shaptaovici. Me të dy kishe luajtur më herë. Kisha luajtur plus edhe e Bleri Mazreku, edhe kështu që ishte shumë kollajt adoptimi, edhe kështu që besoj që atë vit kemi dominuar, s'mund të them plotësisht sepse kemi humbur kupën kundra Sigal Prishtinës, po pak. Dhe keni një humbje nga ekipi i televizionit 21. Po, është vërtet. Është vërtet ajo. Edhe ajo 3 pikë kështu në play-off. Po që rëndësishme është domethënë që u shpallëm kampion sepse ishte me vërtet një mund i madh dhe një pej pas largimit të Dardan Berishës fillimisht më pas edhe Samir Shaptaovicit, faktikisht u shndrove në lojtarin idol të tifozëve, të shqiponjave dhe një prej lojtarëve kryesor të klubit, por më pas erdhi ndarja me PE-n, u tha për çështje financiare. Realisht çka ndodhi që ti u largove nga PE-ja pas rreth 2 viteve gjysmë? Është e vërtetë, domethënë ajo ndarja ka qenë pak e dhimbshme si thosh nga ana e tifozëve, sepse marrëdhëniet e mia kanë qenë shumë të mira me qytetin, edhe kështu që kam pas për krahin e atyre, por që do të dimi gjë që tash basketbolli është kthyer në biznes edhe në punë, edhe kështu që unë arsyet i kam deklaruar edhe nëpër media që ka qenë për vetëm arsyet financiare, domethënë që unë kam shkëputur kontratën me PE-n. Shkurt tek bashkimi, pse u largove kaq shpejt?
Bashkimi largova ka i shpejt. S'mund të them që se du dalë dhe më thënë të pjesa e respektin dhe qytetit edhe tifozve. Dhe më thënë nuk ka të bëj fare me pritshmërin apo të tifozve apo të në qytetit. Dhe më thënë sepse në kudo që kam shkuar edhe në pej, edhe në bashkim për një farë periudhe shumë të shkurte. Dhe më thënë për 4 muajsh kam pas respektin më të madhe dhe më kam përka në çdo lojë. Por që nuk dua të flas shumë për bashkimin, domethënë sepse ishte larg atyre pritshmërive të mia. Aspekti i organizimit të klubit. Organizimi, domethënë kishte një plan shumë të madh gjatë verës, por që nuk u realizua. Ishin dhe janë shumë larg atij plani, domethënë edhe kështu që diçka shumë e rëndom për sportin. Shumë e rëndom, edhe kështu që nuk dua të flas, domethënë pavarësisht se ato kanë shprehur diçka kur jam larguar, domethënë kanë folur nëpër media gjëra jo të mira për mua, por që nuk dua të hyj kësaj gjëje sepse atëherë, tash edhe Sigal Prishtina, më pak si një muaj, vjen trofeu i parë, trofeu i kupës. Realisht, çfarë ke pritur nga Sigal Prishtina? Është ajo që ke pritur atë që ke gjetur në klub, si të duket organizimi, si të duket jeta me Sigal Prishtinën tashmë? Është vërtet, është vërtet, jo, pa nënçmuar asnjë nga klubet e Kosovës apo klubet e Shqipërisë, domethënë, po Sigal Prishtina ka një stat tjetër, mënyrën e organizimit, kushteve dhe çdo gjëje që përfshin, dhe më thënë, ajo si në fushë, si jashtë fushës. Edhe kështu që nuk ka nevojë, dhe më thënë, për si të thuash, hatërmbetje nga klubet e tjera, por që për momentin, dhe më thënë, Prishtina është klubi numër një, përsa i përket organizimit edhe çdo lloj gjëje tjetër. Përsa i përket pasaj kupës, dhe më thënë, ishte kupa e parë për mua, pavarësisht se s'kam pas një aktivizim shumë të madhë, por që ishte emocioni veçantë, sepse unë në kupën e Kosovës ishte era parë që e fitoja, i kam humbur dy finale. Në PL nuk ishte edicionin e kaluar. Po, dy finale i kam humbur edhe kundra Sigal Prishtinës, edhe kështu që ishte një emocion tjetër tash ta fitoje me Sigal Prishtinën, edhe pikërisht këtu desha të ndërlidhem pas një kohë gjatë të dy tifozërit në palestër, ti që luaje faktikisht për herë të parë kundër PS, po flasim për rivalin e urryer, për Sigal Prishtinën, sepse ndeshjet me bashkimin kaluan me pak rivalitet. Çfarë ndjenja ishte kjo? Si mendon se e pritën pejanët këtë fakt? Po normal, sepse tash më herë do të shndruan në idol. Do të thotë, domethënë, çdo tifozëri do përkrajë ekipin e vet, edhe kështu që pavarësisht se un kam kaluar momente të mira atje, po që normal që do ketë ofendime, edhe kështu që nuk i shmangim dot të gjitha. Jam pjesë e sportit. Nuk i shmangim dot, domethënë, edhe kështu që un jam munduar, domethënë, për atë ekip që kam luajtur t'i jap gjithmonë maksimumin tim, edhe kështu që edhe atë kam bërë, domethënë, edhe kush më njeh edhe nga ekipet edhe nga trajnerët edhe nga tifozët, domethënë, e din këtë gjë, edhe kështu që mirë, me qëse po ikin minutat në futbol, në gjeneratën aktuale të reprezentacionit të Shqipërisë janë rreth 15 futbolistë nga Kosova që ftohen të paktën kohë pas kohë. Në basketbol, dikur ka pasur Edmond Azemi, Florian Miftari, Edisi, pastaj Samer Shaptahovici, Ersit Luca. Ti je rasti i parë që një sportist nga Shqipëria shpreh dëshirën e hapur për të përfaqësuar Kosovën. Të paktën këtë i ka deklaruar në disa media. Po, është vërtet. Realisht çfarë të ka shtyr të marrësh një vendim? Është vërtet, sepse duke pas parasysh kushtet që i kam pasur, domethënë, edhe në Shqipëri edhe e kam provuar edhe kombëtaren shqiptare, domethënë. Edhe mund të them që janë shumë larg atij organizimi që ka Kosova. Edhe këtë e kam shprehur edhe më përpara dhe kjo është një gjë që vetë duket domethënë se mjafton të shohësh një finale kupe apo një ndeshje të rëndom kampionatin në Shqipëri edhe të shohësh një ndeshje Final Four në Kosovë edhe një ndeshje këtu të kampionale domethënë. Por që jam shprehur i gatshëm për vetë faktin sepse duke pas parasysh interesimin që kanë mediat apo edhe federata këtu për basketbollin, edhe kushtet edhe mundësitë që japin lojtarëve, domethënë edhe kam shprehur këtë mendim timin, domethënë nëse do ishte e mundur do isha pjesëmarrës i kombëtarës së Kosovës, do ishte një kënaqësi më vete, domethënë. Atëherë shpresojmë se kjo dëshirë jote të realizohet. Dhe të falenderoj që këtë kohë duon gjetë kohë të vish në studion tonë. Faleminderit juve. Ishte kënaqësi. Shikues nderuar, ne emisionin do ta vazhdojmë me handball. Gjakova ka pasur shumë ngjarje të lidhura me handballin gjatë javës së kaluar dhe do të transmetojmë një kronikë që flet për disa prej tyre. Pas një pauze rreth 10 vjeçare, handballit kosovari është kthyer sërish turneu memorial tradicional Bashkimi Drizi, që i kushtohet ish handballistit të famshëm të Vllaznimit dhe përfaqësueses së Kosovës, i cili ra heroikisht në prill të vitit 1999. Në edicionin e së vetëm të organizuar pas një kohë të gjatë, në turneun për nder të Idrizit u paraqitën 4 skuadra. Klubi Nikoqir Vllaznimi, kampionja e Kosovës Besa Familia, skuadra malazeze Budvanska Riviera,
dhe reprezentacioni i 20 vjeçareve të Bulgarisë. Ndeshjet gjysmë finale të këtij turneu zhvilluan të shtunën dhe çiftet ishin Vllaznimi Budvanska Riviera dhe Besa Familia Bulgaria U20. Në takimin e parë, skuadra malazeze ishte dukshëm më mirë se ajo vendase dhe pa problem arriti fitore të thellë me rezultat 36-19. Ndonse në pjesën e parë, dueli ishte dukshëm më i parafort. Në ndeshjen e dytë, Besa Familia u përball me një makë të reprezentacionit të Bulgarisë dhe u zhvillua ndeshje interesante, por prap skuadra pejane që ka dukshëm më shumë përvojë nuk pati shumë problem fitoren. Pjesa e parë u mbyll me rezultat 16-13 në të mirë të Besa Familjas, kurse në pjesën e dytë, skuadra pejane e rriti edhe më shumë intensitetin e saj dhe në fund shënoi fitore me 12 gole avantazh, 33-21, duke siguruar kështu plasmanin në finale. Ballafaqimet e dyta u zhvilluan ditën e diel dhe në takimin për vendin e tretë, Bulgaria U20 u përball me skuadrën vendase Vllaznimin dhe pas 60 minutave të kohës së rregullt nuk pati fitues, pasi rezultati ishte 30-30. Kurse pas ekzekutimit të penaltive, Bulgaria U20 shënoi fitore me rezultat 34-32. Në ndeshjen finale, Besa Familia dhe Budvanska Riviera dhanë lojë mjaft interesante që nga minuta e parë. Besa ishte ekip dukshëm më i mirë në pjesën e parë dhe fitoi atë me rezultat 14-9. Por në 30 minutat e dytë, Budvanska Riviera bëri kthes në rezultat dhe në fund shënoi fitore 22-21, duke e fituar kështu edicionin e sillem të turneut Bashkimi Drizi. Oltion Beshiri, që luajti për Vllaznimin, doli golashënuesi më i mirë i turneut me 17 gola në 2 takime. Handbollisti më i mirë u zgjodh Kastriot Jupa i Besa Familjas, kurse portieri i Budvanska Rivieras, Lazar Peshiç, doli portieri më i mirë i këtij turneu. Por ndryshe Gjakova këto ditë frymoi me handball, sepse para pak ditësh ishte edhe 60 vjetori i klubit Vllaznimi. Kurse këtë fundjavë, atje me organizim të Federatës së Handbollit të Kosovës, u zhvilluan seminare për trajner dhe gjyqtare vëzhgues, në të cilat ligjëruan ekspertë ndërkombëtar të këtyre lëmive. Në seminarin për gjyqtarë dhe vëzhgues, që u zhvillua 2 ditë në kryeqytet dhe 2 ditë në Gjakov, ligjërues ishte spanjolli Leon Vincetto Breto, që është një prej vëzhguesve më eminent të Federatës Evropiane dhe asaj ndërkombëtare të handbollit. Përveç seminarit, këto 2 ditë në Gjakov u organizuan edhe testimet për gjyqtarët dhe vëzhguesit. Ndërsa në seminarin për trajner, ligjëroi eksperti gjerman Wolfgang Lovak. Tani do të kalojmë në Zvicër për të folur për një material që na vjen nga Thai Boxi, duke pas parasysh që ky sport është shumë i pëlqyer ndër shqiptarët atje dhe është një prej sporteve kryesore luftarake. Prandaj do të ndjekim kronikën e përgatitur nga Fidan Shahini, ashtu siç paralajmëroi edhe kolegu Agim Binaku në hyrje të këtij emisioni. Të nderuar televizionistë të Radio Televizionit 21, po ju përshëndesim gjithë juve kudo që ndodheni, kudo që po na shikoni nga një studio e improvisuar këtu në Zvicër. Sigurisht keni pasur rastin që javën që po e lëm pas të shihni një video promocionale se të shtunën, pra më 27 shkurt, në Winterthur të Zvicrës mbahet apo është organizuar një mbrëmje e madhe sportive. Organizatorët e këtij eventi kemi këtu në studio, është Bekim Kryeziu dhe Flamur Kicaj, ndërsa në anën time të majtë kam edhe Kreshnik Tolaj e Shkodran Veselin, dy protagonist, dy luftëtar të cilët do të luftojnë në këtë mbrëmje. Në fillim kisha dashur ta di më tepër prej juve si organizator, prej juve Flamur apo juve Bekim, se si u motivuat, si shkoi krejt kjo procedurë, si po ecën edhe në vazhdim kjo organizim. Kam pikë sporti, faleminderit për ftesën, televizionin 21, që na jep mundësinë pak me fol për organizimin tonë. Unë jam fan si Thai Boxi që 20 vite, i përcjellë gjithë ka luftëtorë shqiptarë, edhe i njoh shumicën për tyne. Kështu që kam pas dëshim me bu një mbrëmje vetëm me shqiptarët kundër tjerëve, mirë po është organizim që do në punë, e kundit që vetë s'mund një dalë dot, kështu që ku marë kontakt me Flamur Kicaj, kjo e ka përvojnë e vetë me vlaun e vetë Mustafa, ka shpërri dëshirën e ndimuar, kështu që ke marë dhe këtu ku jem tash. Mirë shumë. Flamur, po e përmend Bekimi si përkrahje apo si mbështetës të ti në këtë organizim. A mund të thosh më detalisht se si e përkrahni, si e keni ndihmuar në gjithë këtë organizim Bekimi? Kam ndihmu, detyra ime është më morë me sponsora dhe me punë teknike e tjera që lypë organizimi. Pse bash
Na thuj bekim ma detalisht pse bash Illyrian Fight Night, pse titulluat këtë ndrëmje Illyrian Fight Night. Po fillon. Do me thoni për cilë që 20 vite, edhe gjdo organizim që kam shku, sidomos Zvicër, kam po që 80% luftëtorve janë shqiptor, kështu që kam mendu kishte qenë ideje mirë me pas një organizim të vetë neve shqiptorve, mi të bu gjithë sportisa ta për neve edhe me bo një mbrëmje spektakulare. I pash edhe rrypat të cilat i keni përgatit për triumfusit apo fituesit e meqeve që do të zhvillohen të shtunën pra në këtu në Winter Tour. Rrypat janë të punum me shumë simbole shqipe. Kush ka nderin, kush ka privilegjin që të boksoj për ta tituj e ti marrë këta rrypa? Po, do me thonë, Illyrian Fight Night e organizëm e herën e parë, më 27 shkurt, 2016 vintetur, kështu që komenduon me marrë spari tre sportistat më të njohë të që në Zvicër, kështu që e konderin Morre Masoni, minus 95 kg, kundër Sebastian Cjubano, Zyber Rudaj, minus 86 kg, Zyberin njohë në gjithë, koni përvojt malë në këtë sport, si dhe talent i ri, Shkodran Veseli, një sportist me amë ndërkomtar, ka boksu do nërton në FFC, Heroes Fight Night, Art of Fighters, Gladiators Night, kështu që edhe këtë do të trebojnë vetën. Do të shohim, për shpresojmë ashtu. Shkodran, e shtu nga u afrua, keni meqin e radhës, jeni përgatitur, keni ushtrua gjatë saj kohë, e njeni kundështarin e juaj, cilat janë cilësit e ti, a mund nga thoni ma te për rrath kësoj? Spari ushtrimet kanë kaluar shumë mirë, kemi ushtruar shumë fort. Kundështarin e kam prej Portugalis, emri Fabio Teixeira, ajo është 3 herë kampion botënor, edhe jom shumë krenar që buksoj kunder Fabio Teixeira për rrypin IFN. Shkodran, juve ju njohim edhe si sportist në ndërkombëtar. Ju bën krenar, apo ju bën të ndiheni mirë edhe kjo se kësaj here luftoni për një titull në një organizim të shqiptarve? Të më thonë merë një titull, një rryp me simbole shqiptare? Po, sepse IFN, Illyrian Fight Night, organizohet për herën e parë edhe hala kur s'ka pas kësi organizimi edhe kësi rrypi. Tash për njëve shqiptare edhe për organizime të ashme, ka me pas shumë vleft kërë. Mirë shumë Shkodran, përveç juve këtu në studio kemi edhe Kreshnik Tolaj. Kreshnik Tolaj për juve besoj është emër i njohur, sepse për neve këtu në Zvicër është emër mjaft i njohur, mjaft aktual. Ata e shohim në për portale të ndryshme, e shohim në për rrjete sociale, po ma tepër Kreshniku mund nga fol edhe a i vetë mbëse e kemi këtu në studio. Kush është në të vërtet Kreshnik Tolaj? Pikspari, falimderit Fidan, si ma kene jetë mundësin këtë meeting me konë mes juve. Shkon edhe falimderimi të Framur Kicaj, si të Bekim Krizir, si organizator, edhe me konë gatë kampionit Shkodran Vezerit. Respekt për Shkodranin, është një luftar me premi 90 lufta. Une jetoj që 20 vjetë në Vintetur, mjene me këtë sport që 12 vite, ushtroj me zemër, me disiplin të madhe, edhe kom qef me bo një luft ekstreme për mos marru në këtë vit. Do më thonë, mas se i luftës, me fol njerëz, kom qef me fol edhe një vit për luftë e mësi. Sot jo mrena unë në ring, në sojla, në katër sojla, unë e ndroj vetën. Në prafton e bend shumë një fitore? Po, shumë dishka ekskluzive. Po, kemi pas rastin, Kreshniku më të shojmë edhe në luftat e maheshme që i ka zhvillu, dhe më thonë, sigurisht se ka me na ofru edhe një mbramje spektakulare, një ndeshje, një luft të fort. I urojmë suksese. Shumë faleminderit. Në fond, nëse keni edhe diçka tjetër për të shtuar? Po, Fidan, kisha pas dëshimi mi përshëndet fonset e të boksit edhe mi falemdru sportistat shqiptarë, pa ndihmën e tyre, pa bashkëpunimin e tyre, nuk të të ishim këtu ku jemi.
Mirë shumë, atëherë juve si organizator, ju urojmë shumë suksese, ju urojmë që të keni sa më tepër pjesëmarrës në këtë mbrëmje, ndërsa juve ju urojmë shumë suksese. Faleminderit shumë fitore, po shpresojmë shumë që rrypa ti mbahen për vete. Apo jo. Juve të televizionistë të nderuar, nuk na mbetet asgjë tjetër, post ju përshëndesim, atë ju urojmë edhe më tej çaste të këndshme në vazhdim me programin e Radio Televizionit 21. Mbeteni të përshëndetur. Të shtunën e 27 shkurtit në Winter Tour të Zvicrës, ringu të t'ingjiten yjet më të njohur të Thai Boxit. Që kjo mbrëmje të jetë vërtet spektakulare, organizatorët Bekim Kryeziu e Flamur Kicaj sjellin për ju meqet më interesante. Shkodran Veseli lufton Fabio Texeran, Zyber Rudaj lufton Martin Orsuliak dhe Muarem Asani kundër Sebastian Ciobanu, që të trekta për titull bote, ndërsa Bashkim Selmani synon titullin e Europës. Pos tyre në ring do t'i shojmë edhe Kuranav Dylaj, Berat Osmani, Herolind Krasniqi, Kreshnik Tolaj, Lurzim Hyseni, Aslan Muadri, Valdrini Grishta, Getuard Racaj, Kosovar Kica e shumë të tjerë. Sponsorë medial, Radio Televizioni 21. Illyrian, Fight Night. Fight Night. Shikues nderuar, këto ishin materialet e tëra të përgatitura për emisionin e sontëm. Ju falenderojmë për vëmendje dhe para nesh është një javë me plot ngjarje sportive që shpresoj se do t'i shihni.